Sigurisht që jemi rikthyer dhe përdjuar emisionin, pjesën e fundit e emisionit ton. Pa dyshim që në studion e mëngjesit ftojmë mësafir të ndryshëm dhe sigurisht që një pjesë të veçantë zën studentët të cilët zakonisht vinë dhe në nderojnë këtu, plasim bi temat ndryshme interesante. Sot, si që paralajmërova më herë, do të plasim një temë që me vërtet është interesante dhe që do tjetë do të të në shërbim në gjithë juaj, të cilët po na ndiqni në këto momente. Është një djalë i cili studion në Qiriri dhe Metodi për kthim gjuhë shqipe dhe gjuhë maqedone. Një djalë i cili nuk e quan veten në asnjë nacionalitet, as maqedon, as shqiptar, as grek, turk ose rom, mbi gjithë ai e quan veten njeri. Din të flas shumë mirë gjuhën shqipe dhe pse ndoshta vjedh nga një familje maqedone, është Teodor Petkovski. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje. Se pari dua t'i përshëndes teleshikuesit e programin tuaj. Ju faleminderit për ftesën. Është kënaqësi, faleminderit që ka ardhur. Besoj që nuk të kemi zgjuar herët në mëngjes. Jo, as pak, se kam qerë, se kam zgjuar më herët. Po, studioni gjuhën shqipe, në fakt për kthim jeni shqip-maqedonisht. Në fakultetin e filologjisë, në fakultetin e përkthimit për maqedonisht e shqip. Po, mund të na flasësh pak më gjerësisht rreth kësaj, pse për zgjallët të studioni pikërisht këtë lëmi? Kam përzgjedhur për të studiuar gjuhën shqipe se kishte nevojë, jo vetëm për gjuhën shqipe, nëse ishte gjuhën japoneze, do e mësova. Nëse ishte gjuhën tjerë, do e mësova, se fillimisht ashtu siç ju kam thënë më parë nëpër korridoret, ju kam thënë se unë kisha nevojë personalisht, kur një herë dalesh prej zonën e komfortit, në atë moment ke nevojë për gjuhën tjetër. Kur dalesh në qytet, në qendër, kur dalesh, ke nevojë për gjuhën shqipe. Edhe vetëm për atë arsye e fillova gjuhën shqipe. Fillova po ashtu për shkak se ishte gjuhën e tradarëve, po ashtu se ishte gjuhën e armiqteve, ashtu siç janë prezentuar shqiptarët në media maqedone për shembull. Edhe vetëm për atë arsye kam filluar me gjuhën shqipe. Edhe po ashtu e din gjuhën greke, vetëm pak kam filluar me gjuhën greqisht. Unë besoj se duhet të edish gjuhën e armiqteve, ashtu siç quhemi me zvete, nëse mund të themi. Edhe pse jemi një shtet multietnik dhe kemi do të thotë etnitete të ndryshme këtu tek vendi jonë, por padyshim ka edhe prej atyre rasteve kur neve shqiptarëve na quajnë armiq ose ne shqiptarët i quajmë maqedonasi dhe të tjerat nacionalitete. Vjen mirë që ka njerëz të tillë të cilët mbi gjitha vlerësohen si njerëj. Po, dhe ashtu. Nuk ka rëndësi do të thotë se cili nacionalitet je. Ashtu siç ju kam thënë më parë, edhe në Shqipëri ka njerëz që nuk deklarohen si shqiptarët, por deklarohen si luftëtarët e popullin e vet, ashtu. Jam mbështetë ato organizatat politike në Shqipëri, edhe ashtu lëvizje për universiteti, i përshëndes ato në këtë moment. Edhe mbi shtet jam me ata, se ata kanë sfiduar një moment, për momenti kanë sfiduar me një problem shumë e madhe edhe jam mbi shtet. Sigurisht i përshëndesit dhe ne, gjitha ata të cilët ti dëshiron t'i përshëndesesh, sepse mbi të gjitha të gjithë jemi njerës. Ashtu. A ke pas diçka më vështirë që ka qenë për ty për ta mësuar në gjuhën shqipe? Më vështirë ishte të kuptojmë me njërës në rrugë, se në rrugë është theater text, ama une kur fillovë une kam dëshirë të embrojnë në gjuhën standart, se me gjuhën standart e embrojnë edhe gjuhën shqipe, po ashtu prej thekset të ndryshme, edhe vetëm këto ishte pak më rëndë. Po, besoj që nuk kuptohesh me disa të tjerë të cilët flasin gjuhën popullore, sepse ka shumë prej tyre që me të vërtet flasin gjuhën e popullore. Ka një proverb interesant, merrem vesh, ama nuk kuptoj. Sigurisht, disa nga ato fjalë i kuptohen dështa, po jo tërsisht atë që ato akon. Jo këtu në studio, jo kuptoj plotësisht ashtu. Sigurisht. A ke miq shqiptar? Po, kam miq shqiptar në Shqipëri, edhe këtu në Maqedoni, jemi shumë përbashkët, jemi shumë afër, dalim përfuaj se çdo ditë në qarqi apo në për qytet, i kam shumë e afër, ata e din ideja time për qëfar une jam mbështet edhe ashtu me radhë. Pjesën më të madhe të ditës besoj që e kalon në universitet, në fakultet, apo jo? Po.
Dhe ke pas në mbështetje nga profesorët fillimisht kur ke... Profesorët, ka ca profesorët që nuk kanë ardhur në mesimet, që nuk kanë ardhur në mesimet as pak, apo vjen vetëm një herë apo dy herë në vitin. Do e përmend profesori Agim Poljoska në fakultetin tim që fare nuk ka ardhur në mesimet. Më vjen keq për ky profesor. Derisa kisha unë tjetër profesor me emrin Qani Mehmeti që ka vdekur, ishte profesori më mirë që më ka ndihmuar shumë, edhe tash më vjen keq për atë situatë. Sigurisht që në jetë ballafaqohemi me njerëz të mirë dhe me njerëz të cilët në vërtet nuk të ofrojnë kushtet mjaftueshme. Sidoqoftë jemi në një botë ku shkojnë paralel këto dy gjëra, edhe e mira edhe e keqja. Patjetër. Teodor, rastet si ti janë rastet ralla, njeve na vjen interesant si ti flet gjuhën Shqipe. A e ke pas vështirë komunikimin me njerës, dheri sa je mësu? Dheri sa u mësova ishte rand, edhe akoma kam vështërsi gjatë folurit, ama nuk është problem. Edhe po sfidoj, luftoj me vetë vetjes, edhe luftën me vetë që do e luftosh, është luftën ma e madhe jetës. Sigurisht, pa dyshim që në fillimet e para, kur ke vendos të mësosh gjuhën Shqipe, i ke pas vështirësi gjatë komunikimit, si që e te parëzit. Njerëzit në përgjithsi, kur hasen me kështu vështirësi, dhe sigurisht kur flasin me dikë, i treti person qeshe dhe me njëhen ndalet. Dhe ju nuk e keni bërë këtë, me qenë se keni arritur diri këtu ku jeni. Po, se shqiptarët shumë herë dheri më tashë e keni gabuar gjuhën Maqedone, ta është të lejojmë një herë edhe Maqedonët të hapen të ega bëjnë gjuhën Shqipe publikisht, po pëse jo. Sigurisht që po, po. Me kohën do të jam, do të përmisoj me të kohën, do të jetë më mirë. Mire the se me vetën është lufta më e madhe që mund të bësh, me qenë se nëse vetës në pjep kur ajo, atër do të dështosh në përpjekjen e parë. Me të parën e kur do e flasësh fjallin e parë, do të qesh personi të të unë po drejtohem gjd ti dështon atë pjekë. Duhet të luftosh me vetën dhe të tuar se mund t'ja arrish që mund. Mundet të arritesh jo vetëm për gjuhën Shqipe, por edhe tjera të fushat e jetës. A lexon Shqip? Po, ashtu e lexoj Ismail Kadare shumë. Ismail Kadare. Dhe të pëlqen të lexosh Shqip, ose sa të ndihmon e lexuara në komunikim? Lexuara në komunikim më kanë ndihmuar shumë, ama ishte më mbështetje shumë rëndësish me prej shokët që i kisha, se shokët që unë e din edhe maqedonisht, edhe greqisht, edhe sërbisht po ashtu, edhe mundi me mërem i vesh po ashtu, edhe ata ma kja ndihmuar shumë. Po, e shifni mi shtë dashur se sa ndihman në do të ledzuarit në përgjithsi në komunikim. Duhet që të ledzoni më tepër dhe në përgjithsi edhe gjuhën shtua e antare dhe gjuhët e tjera ti përsosni dhe flisni në një mënyrë më të mirë, më të kapshme për të gjithë. Gjithësësi, a je balafaquar në të njëherë me keq kuptimin nga në e shëqërisë të ndë që e ke pas shëqërinë Maqedonëse? Po, me shëqërinë Maqedonëse unë e kishe shumë problemat gjatë shkollën e mesme, se kam mbaruar në shkollën e mesme Maria Kiri Sklodovska, ju e dini fort mirë se Maria Kiri Sklodovska për shqiptarët është një problem, se administracia e Maqedonësit e atë shkollë kanë dëshirë ti mashtrojnë shqiptarët, edhe profesorat në flasin në përobor, ashtu se dojë mashtrojmë shqiptarët, dojë bëjmë Maqedonia dheri Selenik poshtë. Edhe ashtu të ideja e ti ishtë përmdajnë në për në cëndësit, unë nuk i besova atë ideja, edhe më vjen mirë që është rasti ashtu, edhe unë ljuftova prej filimi i shkollën e mesme, edhe unë prej filimi i shkollën e mesme kam shokët shqiptarë që jemi përpashkot e që ljuftojme prej atë. I dërgoj mesajët të mjaftojnë me ratë gjërat, edhe direktori si e kishtë emrin Qelevski apo kush e di, që është emruar prej qyteti Shkupit, është publikisht dyhet, se është ashtu, të heqë e dorë fare prej atë idea, edhe të mos i përmenden, të mos i përmend fare, vetëm ashtu. Është mirë kur ka të rinjë si të që pambarësisht të rethanave duan për një jetë më të mirë, një jetë të përbashkët me gjenë se e ndajmë të njëtë në shtetë dhe do e mos duhet të silemi si të tilë e mos të kemi dhe në thotë keq kuptima apo uretje ndaj njëri tjetërit. Ashtu, ashtu jam dëkord. Sigurisht kur vitin e kaluar, por edhe tash në për autobuze kemi do të të zënka verbale mes Maqedonasve dhe Shqiptarë. Ata janë provokuar prej profesorët.
prej profesorat, se profesorat edhe profesorat shqiptare dhe profesorat maqedon kanë interes politike, edhe bëjnë ashtu, une isha i vetmi rasti ashtu. Po, si do qoftë, tashmë kur e din një gjuhë të huaj, nëse mund ta quaj, me qenë se gjuha shqipe është të huaj për ju. Po, ashtu. Si e ndjeni veten, kur keni arritur atë që dëshironi? E kam arritur atë nivel të kuptoj tërë shteti. E kam arritur në një nivel të kuptoj pjesën më e madhe Ballkani, me në gjuhën shqipe. A me ndonë që duat edhe gjithë të tjerët kolekte të shoqëria jote dhe në tëtë për gjithë rinin Maqedona se edhe ata ta njojnë gjuhën shqipe me qenë se do të ishte edhe më e letë për të shoqëruar, më e letë për të punuar, për të bashkëvepruar? Ashtu, unë besoj se edhe të tjerë Maqedonas që din gjuhën shqipe duhet të dalit njëherë publikisht, se ata kanë frikë prej ata gjërat të dalin publikisht. Unë besoj po ashtu se arsimi duhet të jetë faljes për çdo shqiptar që do të vendos të studion gjuhën Maqedone, edhe për çdo Maqedon që do të fillon me gjuhën Shqipe, edhe unë besoj se mundet vetëm për 2% prej bugjetin e shtetit Maqedones të arritet arsimi faljes edhe shëndetësor faljes. Dhe a beson që ky bugjet të cilin po e quan 2% do t'a jep ndonjëherë shteti për këtë? Do e hapin vetëm nëse jemi të përbashkët, vetëm nëse dalim në herë se bashku në përmedjave. Une personalisht kam dërguar letër e ambasadën e Shqipëris në Shkup, nuk ishte përgjigjur as pakt edhe ashtu. Fatkecisht, më vjen keq për ambasadën e Shqipëris. Si do qoftë, ne do të vazhdojmë edhe më tutjen. A beson që duhet të din shumica e njerëzve shumë gjuhë dhe në të vërtet ti përveç gjuhës Shqipe, gjuhën Maqedonë të cilën e ke antarë, qëfar gjuhë tjera din? Gjuhën Englezia kam perfekt edhe kam filluar me gjuhën Greke. Po? Ashtu. Dhe sigurisht që përballesh me vështirësi gjatë Vështërsi po, ama gjuhën Greke është pak më rëndë, ama situata në Greqisht është pak më rëndë edhe e kuptova. Gjatë mesimin e gjuhën greke, isha në mundësi të kuptoj shumë gjërat që janë ndodhur në Greqi, edhe në ardhmërinë, edhe në historinë ashtu. Më pëlqen fakti që Teodori pas shumë problemeve apo keqkuptimeve që ke pas me shoqërinë, familjen, nuk ka hequr dorë dhe tani është në këtë vend ku është. Ashtu, edhe do të mbetem në atë vend. Sigurisht, ne do të mbështesim në çdo përpjekje që do ta bësh ti. Ashtu, ju faleminderit. Dhe sigurisht që nuk e ke pasur të lehtë fare, mbi të gjitha të përballesh me familjen, mbi të gjitha me familjen të cilën e ke të domosdoshme që ndrosh çdo ditë, me shoqërinë, me rrethin e gjerë dhe padyshim që ke dalë fitimtar mbi të gjitha këto. Ashtu. Ashtu edhe luftën do e luftoj në fundit. Po, çka kishe dashur nëse të është dhënë mundësia për të bërë diçka një ndryshim në shtetë? Qka kishe bërë, fillimisht? Fillimisht, nëse une isha atë njëri që do të vendos një dit, ashtu si që është në Greqi, do e liroj prej pages, universiteti e shëndetësor ashtu. Faleminderit, Teodor, që ishe pjesë e emisionit tonë. Faleminderit, ashtu. Shpresoj që do të takohemi për sëri. Do të takohemi, sërisht. Në rregull. Miqtë dashur, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për ditën e sotme. Faleminderit që qëndruat besnik të emisionit tonë. Ne takohemi nesër përsëri. Uroj që ketë pëlqyer gjithçka që e shfaqëm deri në këtë moment, po ashtu edhe bisedat me të ftuarit tanë. E deri nesër bashkë miru takofshëm.